nuk ka asgjë në jetën tuaj që nuk mund të hiqni dorë, kur bëhet fjala për mëkatin, nëse jeni të gatshëm t'ia dorëzoni jetën tuaj Jezus Krishtit dhe t'i thoni atij, kam bërë gabime në jetë dhe kam bërë një lëmsh, kam lënduar njerëz, kam mëkatuar kundër teje, kam mëkatuar kundër vetes, kam mëkatuar kundër njerëzve që kam dashur, Perëndia mund të më ndihmosh, ja ku është jeta ime. A do t'i ndihmoj ai? Ai do ta ndryshojë jetën tuaj. Katër dekada më parë, ne filluam shërbesën prekja për t'i drejtuar njerëzit në mbar botën në një marrëdhënie më të thellë me Jezus Krishtin. Përgjatë viteve, ne kemi parë madhështinë e Perëndisë, dashurinë dhe bekimin e tij në mënyrë aq të mahnitshme, sa duam që të gjithë ta njohin atë. Ndaj le të hapim fjalën e Perëndisë dhe ta kërkojmë atë së bashku. Sot në programin prekja ju ftojmë të ndiqni betejën për vetkontroll. A ka ndonjë fushë në jetën tuaj që ju e konsideroni si jashtë kontrollit? Po në fushën e financave tuaja, a janë jashtë kontrollit? Po përsa i përket jetës suaj morale, a do të thoshit ju që është jashtë kontrollit? Po në aspektin e marrëdhënieve me njerëzit e tjerë, a është jashtë kontrollit? Përsa i përket qëndrimit tuaj ndaj disa njerëzve, si për shembull xhelozia. Kur ju mendoni për jetën tuaj, a ka ndonjë fushë të jetës suaj ku ju thoni e po, mendoj se është jashtë kontrollit, për shembull, ju deheni. Dhe mbase ju merrni drogë. Ose mbase luani pa kumar sipas jush. Ose le të themi për thashë themet. Ose të pasurit një frymë kritike. Ose të qenurit dembel. Asnjë nga këto nuk na shkon për shtat. Ja pse Pali u tha Galatasve, fryti i frymës është dashuria, gëzimi, paqja, zemërgjërsia, mirëdashja, mirësia, besimi, zemërbutësia, vetëpërmbajtja. Pra, kur mendoni për jetën tuaj, a do të thoshi se jeta juaj është në kontroll? Apo do të thoshi se ka disa fusha në jetën tuaj që pa dyshim janë jashtë kontrollit? Në fakt, është një betejë. Dhe ky është titulli i këtij mesazhi, Betejë për vetkontroll. Të gjithë ne duam të jemi në kontroll të jetëve tona. Më dëgjoni se çfarë duhet të them me këtë. Ne duam që të kemi marrëdhënie me Perëndin, me anë të së cilës ne jemi të përkushtuar ndaj tij deri në pikën ku të mos jemi gjithnjë duke luftuar. Sepse më dëgjoni këtu. Kur gjërat nuk shkojnë mirë midis jush dhe Zotit, është si një luftë. Perëndia do që të bëni gjën e drejtë. Ju pëlqen kjo, por ju nuk e bëni dhe kështu ka tension. Dhe stres, pare ati dhe shpesh herë trishtim, munges paqeje, munges gëzimi, munges të gjitha gjërave që Pali përmendi. Më dëgjoni, ju nuk mund të jetoni një jetë me mos bindje ndaj Perëndis dhe të keni dashuri, gëzim, paqe dhe gjithë të tjera. Ju nuk mundeni. Ju thoni, po unë jam disi i lumtur kështu si që jam. Disi, por nuk mund të keni lumturi të vërtet, gëzim të vërtet, paqe të vërtet dhe dashuri të vërtet, kur ju dhe Zoti Jezus Krisht nuk jeni në një mendje për jetën tuaj. Pra, unë dua të mendoni për çështjen e betejës, për sa i përket vetkontrollit në jetën tuaj, sepse të gjithë ne kemi qenë ose jemi në betejë në kohën që jemi duke folur tani. Pra, mendoni për këtë gjë. A do të thoshit se jeta juaj është në kontroll? Që ju keni një lloj qëndrimi të shëndetshëm për të gjitha këto gjëra? Dëshira për pranueshmëri nga të tjerët. Sa e fortë është ajo dëshirë që ju keni për të qenë pranuar nga të gjithë të tjerët? Dëshira për të qenë të dashur nga të tjerët? A doni që njerëzit ju duan juve? Do me thënë, të keni një marrëdhënie të ngushtë? Po përsa i përket dëshirës për të gjitha llojet e kënaqësive, a ju karakterizon kjo? Çdo gjë që është argëtim, çdo gjë që ju bën të ndiheni mirë për momentin, atë gjë ju kërkoni.
ne po jetojmë në një shoqëri teje të fokusuar tek seksi. Dhe Pali jetoj në një shoqëri që ishte një pellg i madh i moraliteti. Prandaj ai e dinte këtë. Po për shembull për dëshirat për pasuri dhe siguri, cili vend zë kjo gjë në listën tuaj të gjërave të rëndësishme? Pasuria dhe siguria. Po përsa i përket dëshirave për arritje dhe për të shkëlqyer, a keni ju dëshirat të shëndetshme apo ju dëshironi të shkëlqeni mbi të tjerët? Doni të jeni më i mirë se të tjerët? Po përsa i përket dëshirës për të pasur emër dhe famë. Dëgjoni, kjo është arsyeja pse njerëzit bëjnë gjëra aq të ndyra. Atyre u del emri në televizor dhe fotografia në gazetë, por shikoni sa u kushton atyre. A do të thoshit ju se keni një dëshirë të fortë për lumturi? Nëse është e vërtet, çfarë po bëni për të qenë të lumtur? Ose si po jetoni që të jeni të lumtur? Po mirë, po dëshira juaj për tërheqje personale. A është e gabuar? Jo, nuk është e gabuar. Por a kërkon kjo shumë nga koha juaj, shumë nga mendimet tuaja? A doni thjesht të dukeni mirë apo doni të dukeni më mirë se dikush tjetër? Pra, e ndjeni ngacmimin e kësaj asikur, sikur të mund t'i rregulloja flokët siç i rregullon ajo, ose sikur të mund të vishesha siç vishet ajo ose siç vishet ai. Po për dëshirën për të kontrolluar. A keni dëshirë të kontrolloni njerëzit e tjerë? Në një farë mënyre ju doni që të jeni patjetër numri 1. Dhe në punën tuaj nuk jeni numri 1, por do doni të ishit, doni të jeni. Dhe më pas për shembull, kemi edhe dëshirën për vetpranim. Unë thjesht dua të jem në gjendje ta pranoj veten siç jam. Unë dhe ju nuk do të jemi kurrë dikush tjetër. Ndaj mendoni për këtë gjë. Pavarësisht se kush jeni ju, si e shikoni veten tuaj, çfarë keni ndërmend të bëni me jetën tuaj, ju nuk do të jeni kurrë. Nuk do të jeni kurrë si dikush tjetër, sepse Perëndia ju ka bërë juve ashtu siç jeni. Pavarësisht nëse ndryshoni këtë me anë të sjelljeve dhe qëndrimit tuaj, kjo është një çështje tjetër. Por ndërsa ju mendoni për të gjitha këto, a do të thoshi se jeta juaj është nën kontroll? Që ju keni një lloj qëndrimi të shëndetshëm për të gjitha këto gjëra. Tani, le të shohim se çfarë është vetkontrolli. Kryesisht vetkontrolli do të thotë të mendosh përpara se të veprosh. Që është ajo që shumë njerëz nuk e bëjnë. Të mendosh para se të veprosh dhe të marrësh seriozisht në konsiderat mundësinë e rezultateve që ju do të keni. A është kjo e vërtet në jetën tuaj? Jeta juaj është nën kontroll, ju mendoni para se të veproni. Pra, betejë për vetë kontroll. Tani, duke filluar në vargun 19 të kapitullit 5, Pali flet për cilësitë e frytit të frymës duke thënë, në vargun 19, por veprat e mishit, tani vini re se çfarë thot ai, pra ka frytet e frymës, do me thënë, janë ato gjëra që ne sapo përmendëm, dashuria, paqja dhe gëzimi. Këto qëndrime vijnë nga puna e frymës së shenjtë brenda nesh. Por vini re se si e krahason këtë në vargun 19 të kapitullit 5. Por veprat e mishit, mënyra se si ne jetojmë, janë të shfaqura dhe janë, dhe tre të parë për tyre kanë të bëjnë me seksualizmin. Dhe ai i thotë, dëgjoni, kurvëria, papastërtia, shturja, idhujtaria, magjia, armiqësia, grindja, xhelozia, zemërimi, rivaliteti, përçarje, tarafet, smira, të dehurit, krykësia dhe të tjera të ngjashme me to për të cilat po ju paralajmëroj. Sikurse ju thash edhe më parë se ata që i bëjnë këto gjëra nuk do të trashëgojnë mbretërinë e Perëndisë. Tani dëgjoni këtë varg. Ju mund të jeni ulur këtu ose diku tjetër dhe po thoni, mendoj se nuk do shkoj në paraj sepse unë i kam bërë të gjitha këto gjëra. Fjala kyçe në këtë pasazh është që unë i kam paralajmëruar ata që i bëjnë këto gjëra. Dhe kështu unë nuk po merrem me folje në greqisht këtu, por kuptimi i saj është që është një mënyrë të jetuarit. Jo që nuk ka ndodhur në jetën tonë, sepse ka shumë gjasa që kur e shohim atë listë, të gjithë ne në një mas të caktuar me raste mund kemi bërë një ose të gjitha këto. Por nuk është një zakon, nuk është mënyrë të jetuarit për ne. Pasi kemi pranuar Jezus Krishtin, këto gjëra nuk na shkojnë më për shtat. Ndaj ai po thotë, ata që i bëjnë këto gjëra është mënyra e tyre të jetuarit. Një person që pi gjithkohës
dhe që ka mënyrë të jetuarit, një personi përfshirë gjithmonë në seksualizëm e ka mënyrë të jetuarit dhe lista është e gjatë, nëse është kjo mënyrë se si jetoni dhe jeni përkushtuar ndaj kësaj, ai thotë se ata nuk do të trashëgojnë mbretërinë e Perëndisë. Pra nuk po themi se një njeri që bën një nga këto gjëra nuk do shkojë në parajsë. Por nëse ju keni arritur në atë pikë në jetën tuaj që i bëni këto gjëra është mënyra se si mendoni dhe se kush ju jeni dhe kjo sepse nuk jeni të shpëtuar. Ju nuk mund të jetoni vazhdimisht në këtë mënyrë dhe të jeni të shpëtuar. Ju thoni, e po tani mendova, jo. Dëgjoni se çfarë tha ai, ata që i bëjnë këto gjëra nuk do të trashëgojnë mbretërinë e Perëndisë. Këto janë veprimet tona. Po për sa i përket frytit të frymës. Kështu le të mendojmë për një çast për këtë gjë dhe të bëjmë disa pyetje në lidhje me këtë. Dhe kur unë mendoj për këtë gjë dhe kur mendoj për shoqërinë në të cilën ne jetojmë, le të mendojmë për frytin e frymës kundër gjërave që na rrethojnë. Dhe bëjeni vetes këtë pyetje. A do të konsiderohesh një ndjekës i Jezusit me sjelljen tuaj, me gjërat që ju bëni dhe shikoni gjithashtu, vendet ku shkoni, se si shpenzoni paranë? Me fjalë të tjera, a janë këto gjëra në jetën tuaj që i konsideroni të rëndësishme, a ju shkojnë ju për shtat? Kur ju e pranuat Krishtin si shpëtimtar, ju i kthyet shpinën mëkatit. Kjo nuk do të thotë se nuk do të mëkatoni, por i keni kthyer shpinën mëkatit. Dhe kështu, përkushtimi juaj ndaj Zotit është që të jeni të bindur ndaj Tij dhe të esni në rrugën e Tij, sepse kërkoni frytin e frymës në jetën tuaj, të dashurisë, gëzimit, paqes, zemërgjërsisë dhe të gjitha frytet që doni në jetën tuaj, sepse ju do të jeni më të kënaqur. Ju do t'jeni më të sigurt dhe do t'jeni më të aftë se më parë për t'u lidhur me njerëzit e tjerë, plotësisht ndryshe nga ju. Pra, ndërsa shihni jetën tuaj, a do të thoshit se në këtë pikë ju po esni në frymë? Dhe ata që ju njohin, a do të thoshin se ju njohin si një person që ecën në frymë? Ka diçka ndryshe rreth jush? Ose a shohin në ju tensionin, këtë stres dhe ankth, është si një betejë, si e thyeni ju atë tension, stres, dhe çdo gjë tjetër, duke ju dorëzuar Perëndisë, duke lënë jetën tuaj tek ai, dhe duke thënë mënyra se si kam jetuar nuk funksionon. S'është kjo mënyra se si duhet ta jetoj jetën. Dhe mendoj për njerëzit që jetojnë gjithë jetën e tyre si robër të një mëkati, duke jetuar në skllavëri në zemrat dhe mendjet e tyre. Shumë njerëz jetojnë dhe vdesin, dhe kur nuk e përjetojnë dashurinë e Zotit, dashamirësinë e Zotit, lirinë e Perëndisë, mirësinë e Zotit, shpërblimet e Zotit, ata e kanë jetuar të gjithë jetën dhe si kanë përjetuar këto. Ndaj, nëse dikush do t'ju thoshte juve sot, në këtë pikë të jetës tënde, pavarësisht moshës, ku do të thoshe se je ti? A do të thoshe se je një person që e përjeton dashurinë e Perëndisë, një person që e pranon se Perëndia është burimi i gjithçkaje? Do të thoshe se je një person që i do njerëzit e tjerë, ju jeni të lumtur kur i shihni të tjerët të bekohen, ju jeni të lumtur kur shihni njerëz të shpëtohen, ju pëlqen të dëgjoni nga fjala e Zotit, do ta thonin këtë gjë për ju apo ju do të thoshit, nuk di ta shpjegoj saktësisht, por unë nuk jam as pak i lumtur. Do të doja të isha ndryshe. Ka gjëra në jetën time që unë dua të heq qafe, por ka disa gjëra për të cilave thjesht nuk mund të heq dot dorë. Po ju mundeni. Nuk ka asgjë në jetën tuaj që nuk mund të hiqni dorë. Kur bëhet fjala për mëkatin, nëse jeni të gatshëm t'ia dorëzoni jetën tuaj Jezus Krishtit dhe t'i thoni atij, kam bërë gabime në jetë dhe kam bërë një lëmsh, kam lënduar njerëz, kam mëkatuar kundër teje, kam mëkatuar kundër vetes, kam mëkatuar kundër njerëzve që kam dashur, Perëndia mund të më ndihmosh, ja ku është jeta ime. A do t'i ndihmoj ai? Ai do ta ndryshojë jetën tuaj. Do të ndryshojë gjithçka rreth jush. Vet kontroll, a do të thoshit se jeta juaj është në kontroll të Perëndisë? Nëse jo, lejoni të bëj një pyetje. A jeni të lumtur? Jo, ju nuk jeni. A jeni të kënaqur me mënyrën se si ju po jetoni? Jo. Ju nuk mund të jetoni jashtë vullnetit, planit dhe qëllimit të Perëndisë për jetën tuaj dhe të jeni të lumtur. Nuk ka gëzim, nuk ka paqe të vërtetë. Asnjë nga frytit e frymës nuk do të jetë në jetën tuaj. Dhe fryti i frymës dhe jo i mishit. Ajo gjë që më shqetëson më shumë është mënyra se si njerëzit e jetojnë jetën, kthejnë kokën pas dhe mendojnë, mirë, pse më ndodhi mua kjo gjë?
Pse nuk u bekova unë? A nuk ishte sepse nuk e dëgjuat Perëndin? Nëse ju jetoni në mosbindje për para Perëndis, ju vuani pasojat. Me fjalë të tjera, të gjithë ne që pretendojmë se jemi ndjekës të Jezusit, nuk ka asnjë justifikim të pranueshëm për mos përpjekjet tona për të jetuar një jetë perëndishme, përmes së cilës fryma e Shenjtë të jetë në kontroll të të menduarit dhe të veprimeve tona. Dhe kur ai është në kontroll, unë mendoj përpara se të veproj. Dhe veprimet e mia ndjekin qëllimin e tij, planin e tij dhe vullnetin e tij për jetën time. Pra, cili është çelësi i vetë kontrollit ton? Kështu pra, ky pasazh i shkurtër nga shkrimi është mënyra e palit për të na dhënë një mundësi për të hetuar veten tonë që të shohim se ku ne jemi në marrëdhënien tonë me Zotin. Pra, vetë kontrolli kërkon që të mendojmë para se ne të veprojmë. Duhet ta mbani shënim këtë gjë. Vetë kontrolli kërkon që ne të mendojmë për para se të veprojmë. Dhe ky është problemi, që njerëzit veprojnë pa menduar fare, dhe më pas u vjen keqë. Dhe kështu, duhet të keni një dëshirë të fortë për t'ju bindur Zotit. Dhe nëse s'keni një dëshirë të fortë për t'ju bindur, nuk do të jetoni një jetë perëndishme. Nuk do të mposhni gati asgjë pa pasur një dëshirë të fortë për Perëndinë në jetën tuaj që t'ju nxjisë juve. Pra, ju duhet të besoni me zemër që fryma e Shenjtë që jeton brenda jush do t'ju nxjisë juve. Tani mendoni për këtë gjë. Jezusi i dinte të gjitha tundimet dhe sprovat dhe gjithçka tjetër. Prandaj, kur ai na premtoi frymën e Shenjtë, ai e dinte se si ishte ajo shoqëria e tmerrshme në ato ditë. Kur ju e pranuat atë si shpëtimtarin tuaj, fryma e Perëndisë erdhi në jetën tuaj për t'ju nxitur që të jetoni në çfarëdo lloj shoqërie që jetoni, që të mund të mposhni çfarëdo lloj mëkati. Pra, nuk është thjesht ju kundër mjedisit tuaj. Jeni ju dhe fryma e Shenjtë që premtoi t'ju jepte juve çfarëdo që keni nevojë për të qenë fitimtar. A i është atje kur ju e kërkoni dhe ja dorësoni jetën tuaj. Ndaj, kur mendoni për këtë gjë dhe mendoni se keni dikë që ju ndihmon përmes kësaj, atëherë ju duhet i merrni seriozisht pyetjet të mposhtme. Mendoni për një çast për këtë. Para se ju të bëni diçka, bëjni vetes këto pyetje: si do të më ndikoj mua kjo frymërisht? Dhe së dyti, si do të më ndikoj financiarisht? Si do të ndikoj tek shëndeti im? Shumë njerëz, pikërisht sot, janë atje ku janë fizikisht, sepse i kanë shkelur ligjet fizike që Perëndia na ka dhënë. Dhe më pas ata pyesin pse janë aty ku janë. Shpesh herë është prej shkeljes së parimit që Perëndia na jep ne. Mendoni për këtë, si do të ndikojë kjo tek unë frymërisht, financiarisht dhe si do ndikojë te shëndeti im? Dhe po ashtu, si do të ndikojmë mënyrën se si të tjerët më shohin? A do t'ju shohin dhe të thonë, ai është vërtet e përkushtuar ndaj Zotit? Unë mund të them se ai është vërtet i përkushtuar ndaj Zotit. Ju nuk mund ta bindni dot që të shkojë në një vend të tillë. Ai nuk do ta lejonte kurrë atë në jetën e vet. Domethënë, kur mendoni për jetën tuaj, si ju shohin të tjerët juve? Jo të përsosur, askush nuk është. Por a ju shohin juve? Dëgjoni këtu, a ju shohin juve si besimtar të vërtet? A shohin në ju një person që ju vetëm thotë se është i krishterë, por një person që jeton besimin? Jo i përsosur, por ta shohin ndryshimin tek ju. Prandaj, bëjini këto pyetje, të gjitha pra këto pyetje, dhe shtojni edhe këtë pyetje. Pyetja është, cilat janë pasojat e veprimeve të mia? A më shohin njerëzit me të cilët punoj që e shikojnë që po jetoj një jetë krishterë? A më shohin miq si dikë që ishte i sinqert dhe i ndershëm në këtë situatë? A më shohin të tjerët si dikë që është i pakujdesshëm me paratë, është i pakujdesshëm me moralin, i pakujdesshëm me qëndrimin tim? Me fjalë të tjera, a është fryti frymës i dukshëm në jetën tona çdo ditë, gjithë ditën? Tani mendoni një çast për këtë. Perëndia ka siguruar më të mirën e më të mirave për ju dhe dëgjoni. Nuk thash që më e mira e tij është e lehtë. Nuk është as pak e lehtë. Është e vështirë ndonjëherë të kesh më të mirën e Zotit, por lejoni t'ju bëj një pyetje. Çfarë është më mirë se më e mira e Zotit? Asgjë pra. Dhe kështu, kur Pali shkroi gjithë letrën dërguar Galatasve,
Ai, dëgjoni me vëmendje se çfarë tha ai. Për shembull, ai tha në kapitullin e fundit: "Mos u gënjeni. Perëndia nuk vjet në lojë, sepse është të mbjell njeriu atë edhe do të korr." Gjatë gjithë këtyre 6 kapitujve, ai po na inkurajonë të jetojmë një jetë perëndishme. Dhe çfarë thot ai? "Mos u mashtroni." Me fjalë të tjera, mos besoni gënjeshtrën e djallit. Me fjalë të tjera, ju nuk mund të talleni me Zotin dhe të thoni unë nuk besoj në Zotin. Shtëmbjell njeriu atë edhe do të korr, pavarësisht nëse beson ose jo. Perëndia nuk vjet në lojë sepse shtëmbjell njeriu atë edhe do të korr. Pik. Ju thoni unë nuk e besoj këtë varg, atëherë ju po thoni që Zoti gënjeu. Po ju them një arsye pse mund ta besoni. Shihni përreth jush. Shikoni miq tuaj të cilët dehen, që marrin drogë, që po jetojnë në imoralitet ditë pas dite dhe për çdo ditë, që mashtrojnë kur mundin, gënjejnë kur mundin dhe mburren se ja kanë hedhur paqë. Ju nuk mund të doni të jetoni atë lloj jete, sepse nuk mund të ndryshoni ligjin e Perëndis. Ju nuk mund të ndryshoni ligjin e tij dhe ligji i tij thot, atë që mbjellim atë do të korrim. Dhe mendoni për këtë gjë, ju keni qenë duke mbjell diçka gjithë këto vite. Tani Zoti thos se do të keni të korra. A i shpëton do një gjë Zotit? Jo. A është Perëndia një paragjykues? Jo. Problemi i vërtetë është që ne dëgjojmë atë që a i thot, por nuk i besojmë fjalet e ti. Për shembull, nëse dikush më thot mua mirë, do të them një gjë pastor. Nëse ti hedh hapin nga ti lartë këtu poshtë, dhe ja se çfarë do të ndodhë, nëse bën atë do të thyesh këmbën. A nuk do të ishte marrëzi të shihe katër shkallë dhe të thoshe unë kam për ta bërë këtë? A e dini çfarë? Pikërisht këtë bëjnë njerëzit kur dëgjojnë fjalën e Perëndis. Ata e dëgjojnë fjalën e Perëndis dhe thonë, "E po, unë e besoj atë." Pastaj largohen dhe bëjnë plotësisht të kundërtën. Tani dëgjoni me kujdes. Është diçka e rrezikshme të dëgjoni fjalën e Perëndis dhe më pas qëllimisht, me vullnet, me vetdije të mos i bindeni atij. E rrezikshme. Sepse atë që ti mbjell, atë edhe korr. Korr atë që mbjell më shumë nga sa mbjell dhe pasi ti mbjell. Nuk na pëlqen kjo pjesë. Thjesht sepse nuk po kaloni një kohë të keqe në këtë pikë të jetës dhe ju keni menduar se nuk ju kanë kapur në mëkat, nuk do thotë se keni hedhur paqë. Po ju a them sepse Perëndia ju do kaq shumë sa nuk do që t'ia hidhni paqë. Prandaj nuk do që ta bëni këtë. Dhe përveç kësaj, ai nuk do të ishte vetvetja. Perëndia ynë ka zgjedhur më të mirën për ata që janë të gatshëm të dëgjojnë, të dorëzohen dhe të ecin në rrugët e tij. Ka më të mirën. Mos shihni përreth dhe të krahasoni veten me dikë tjetër. Ai ka një plan për jetën tuaj. Perëndia ka planin më të mirë për jetën tuaj. Bëjni vetes këtë pyetje. Çfarë po bëj unë në jetën time? Dëgjoni me shumë kujdes. Çfarë po bëj unë në jetën time që po e pengon më të mirën e Perëndis për mua? Çfarë po bëj? Çfarë po bëni që po e pengon më të mirën e Perëndis? Që po krijon stres, tension, konflikt dhe një betejë në jetën tuaj? Çfarë është ajo gjë në jetën tuaj nga e cila nuk hiqni dot dorë? Çfarë është ajo gjë në jetën tuaj që ju doni, por që nuk e keni? Çfarë është ajo gjë në jetën tuaj që i ka përplasur derën bekimeve të Perëndis? Mendoni se sa e mrekullueshme është të duash Zotin. Dhe njerëzit që e dëgjojnë të vërtetën dhe largohen duke menduar se nuk ka asnjë pasojë për ta. Më dëgjoni me shumë kujdes. Nëse po më dëgjoni me kujdes, do të dëgjoni edhe djallin të ju thotë këtë. Djalli ju thotë, nuk e pse i beson të gjitha këto. Nuk e pse i beson të gjitha këto. Por nga anën tjetër, Zoti ju thotë, do të korrësh atë që mbjell. Ne kemi një zgjedhje. Dhe unë do t'ju them juve, është e rrezikshme të dëgjosh ungjillin. Është shumë e rrezikshme të dëgjoni ungjillin dhe të ktheheni shpinën të largoheni. Sepse ju jeni përgjegjës për të vërtetën që dini, për të vërtetën që mohoni dhe që po i thoni jo Perëndis. Është shumë e rrezikshme të dëgjoni ungjillin dhe është diçka shumë e mrekullueshme të dëgjoni ungjillin.
Kjo varet nga mënyrë se si përgjigjeni dhe se si reagoni. Le të lutemi, o Atë, në emrin e Jezusit. Ky është vërtet një çast kritik për ne. Për njerëzit e ulur këtu dhe njerëzit që po na dëgjojnë dhe shohin. Për jetësia e tyre. Mund të pengohet nga vendimi tyre në këtë çast. O Perëndi, lër që dashuria jote të mbuloj ata. Bëj që dashuria jote t'i rrethoj dhe t'i siguroj. Lutem që ata të jenë të mençur, sa të pranojnë që ti je Perëndi, i vetmi Zoti i vërtet, dhe që ti ke më të mirën, planin më të mirë të mundshëm për ta, nga ky çast i tutje. Nëse ata janë të gatshëm të thonë po, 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 Perëndi, në emrin e Jezusit. Amen.